Lufta kundër informalitetit nuk do të ndalet e madje nuk do të ketë amnisti për bizneset që nuk kanë paguar detyrimet. Kjo është përgjigja e prerë e kryeministrit Edi Rama pas propozimit të opozitës për të dhënë kohë bizneseve të regjistrojnë mallin e tyre deri me datën 31 dhjetor. Për sa i përket informalitetit, unë ju siguroj që ne do ta çojmë deri në fund. Amnistin harrojnë. Ligji ynë parashikon mundësinë e rivlerësimit për të mos marrë ndëshkimet e parashikuar në ligj. Të bëjnë vetë rivlerësimin përpara se sa t'ja u bëj kontrolli. Shefi i qeverisë ka sqaruar arsyet e borxhit prej 200 milion dollarësh, por akuzoi qeverinë Berisha se e la vendin të zhytur në borxhe. 834 milion dollarëve që ju munguan juve në 4 vjet, ndërkohë që ne bëm një plan, na mungojnë ato para si pasojë e konjunkturave ndërkombëtare, apo e faktorve ekstra qeveritar, ekstra administrativ, ju planet tuaja i bënit me vetdije. Përish kryeministrin Berisha, kryeministri Rama është analfabet në shifrat ekonomike. Plotësisht dhe fuqimisht çdo përpjekje për zbatimin e ligjit denoj me ashpërsinë më të madhe fushatën banditeske të nërmarë ndaj bizneseve e cila po mbyll çdo ditë në dhjetra dhe qina biznese e cila bazohet në diferencimin trasor. Por përgjigja për argumentat ekonomik të kryeministrit erdhi nga ish ministri i financave Ridvan Bode, i cili akuzoi kryeministrin se po mashtron opinionin publik, pasi gropa e buxhetit të shtetit nuk mbushet nga fushata ndaj informalitetit të bizneseve. Na përmendi që na kanë lënë 720 milion dollar borxhe. Nuk është e vërtetë. Derojtën tush ju tha që keni 240 milion dollar diferencë borxhe të trashëguara. Po nëse kryeministri me ministrat i zgjidhin kontratën e qezit në atë formë që e zgjidhin, duke falur 600 milion, sigurisht gjithë paratë që po japin keshit në mënyrë të drejtë për drejtë dhe tërthorë nga institucionet shtetërore, sigurisht që ai ka deklaruar si borxhe.